武汉市卫健委医政医管处发布关于做好不明原因肺炎救治工作的紧急通知。一种来于菊头蝠的新型冠状病毒。当时发病的猪场。In a significant development, the Chinese capital has reported its first death caused by the new virus. The people at the epicenter of the coronavirus Public outbreak. transportation shut down. COVID-19 can be characterized as a pandemic. Europe is now the epicenter of the global coronavirus. Patients on life support in an Italian hospital. The most active hotspot right now is Italy. 200 people died in just 24 hours. La gente non è preparata. The world is shutting down. All countries can be looking for cases right now. All countries can be aggressively finding those first cases and following those contacts over time. Pas shfaqjes së koronavirusit në Itali, institucionet e Kosovës kanë miratuar planin e gatishmërisë dhe reagimit. Pas kryerjes analizave në laboratorin mikrobiologjik për 15 raste të dyshimta në COVID-19, 2 raste kanë rezultuar pozitive. Njëri nga konfirmuarit pozitiv në COVID-19 është stetase italiane, kurse pacienti i dytë është kosovar i moshës 77 vjeçare. Nuk ka kurrë nevoje për frikë e panik. Qeveria është me qytetarë, jemi të detyruar të marrim edhe për masa të cilat sot i votuan. Them që nga aspekti i sigurisë, Kosova është shumë e qetshëm e sigurt. Propozoj dekretin për gjendjen e jashtëzakonshme. Kjo është parësueshme, panevojshme, padyshim. Shënteni në Prizren, ku janë vetë izoluar 94 pjesëtar të stacionit policor. Në rastet të reja, virusi mendoj që është shumë më i përhapur se sa numra që kemi. Situata është në kontroll të britsht, nuk mund të lejojmë që gjendja të dalë jashtë kontrollit. Autoritetet komunale të Prizrenit kanë raportuar se në këtë komunë janë 108 raste aktive. 56 janë pozitiv, 27 janë të dyshuar, 48 janë me oksigjenuar terapi dhe të nënë raste e fatkeqësisht në humbur jetës në komunën e Prizrenit. Në prit kanë qenë 2 raste në maj, 2 raste në qershor, 10 raste në korrik, 22 raste. Estagfirullah. Ya Allah, ruaj shtetin tonë, popin tonë nga të këqijat e nga pandemitë. Allahu na bëft kabul inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Pandemia beni nasıl etkiledi? Pandemia fena etkiledi. S'ka virus, kjo krejtor ran. Bu itti bizi yapma çok işleri online. Uzaktan bir virtual. Online. Kjo mashtrimi Amerikës së sana, s'ka virus doj. Pandemia pat edhe ndikim pozitiv edhe negativ. E pata mundësinë me fol me vetën, mu marrë me vetën më shumë, me i zhvillu vetën se cilin mënyrën e vetë, po pat edhe ndikim negativ. Shfaqjet tona u ndërprejnë në gjysë. Faktikisht puna jo në ndërprejnë në gjysë. Qatë kësaj kohë, diri çdo ditë, na ishim me kontrata mbi projekte, edhe na u ndërprejnë puna. Do me thonë ekonomikisht, financiarisht ram. Për mu, do me thonë, negativitetet që i dha Covid-i, janë qëto që nuk e pata më mundësin me lujtë në për shfaqje ose me pas gjirime, edhe që çështja e pareve, me thonë. Tash ku kallëzoj drejt, ka virus. Njerëz duheni mu rujt, sa një parë mu rujt. A shka kisha folë për komplet kështu për pandeminë, është që shkudi mu, sot që më ka bo dhe qa që keq. Nejse, na ka ndërprej plot sene, po se i përket punës biznisit, edhe aty muj me thonë që nuk ka edhe qa që keq. Qatë kohë kër e më konë të mbyllu, unë kom marrë, kom regullu oborin, jam zgjënu si biznis. Ka prek plot bizniset tjera, dijet e janë këtë botën i ka prek, sidomos që të kohën e fundit me këto masat e reja, janë para falimentimit se e kanë shkurtu orarin. Unë për veti personalisht, s'muj me thonë që edhe kja që kanë diku. Virüsün ilk etkisiydi. Yani ilk erteledi kişiydi. New York'a bir artist residency programına gidecektim. 2 ay.
Ona gidemedim. İlk zaten 13'ünde miydi neydi kapandık. Kapandı yer bir şey hayat durdu ya. Kapandım evde. Ailemin evindeydim, residency'de diyebilirim. Onda işledim. Ne işledim? Kohën që kemi qenë në karantinë, në izolim, në shtëpia, në fakt na ka mundësuar të punojmë në mënyrën mjaft produktive. Veç edhe këtu ja nisën krejt ato efektet e pandemisë, mbyllja, pamundësia me punu, një farë paqartësie rreth asaj se si vazhdohet dhe ishim në situatë ose ta anullojmë festivalin komplet ose të shkojmë online. S'kishim entuziazm të madh për të shkuar online në atë kohë, përderisa entuziazmi dal nga dal u rrit. Për mu edhe për njerëz që punojnë mbrapa vi për festivalin online është me të vërtet në këtë moment interesant fakti që ne do të jemi në gjendje të programin e Dokufestit ta çojmë përtej Prizrenit në gjithë Kosovën, po bile edhe përtej Kosovës. Edhe kjo na ka detyruar edhe neve të orientohemi që festivali ose filmat të kenë qasje edhe në disa shtete tjera. Po që e ka thonë e mirë që kjo pandemia punoj paron që ki nevoj për viza me shku gjithka. Atë nëse ti nuk po shkon kërka, edhe kërkush tjetër s'po shkon, po një është që është më i barabartë për një farë më mirë. Kryesisht gjatë kësaj periudhe, unë si asambliste kom pas shumë ftesa për evenimentet ndryshme cilat janë bën në komunën e Prizrenit. Në seancën e parë të jashtëzakonshme jemi informuar që është një grup punues i cili po punon për ndihmës të bizneseve që të tejkalohet kjo kriza e pandemisë. Ne si niveli lokal duhet të bëjmë diçka për këtë. Për drejtorinë e turizmit, ndoshta do të ishte mirë të bëhet një kampanjë për rritjen e vizitorëve 1 apo 2 ditor në Prizren. Pra mbështetja e bizneseve të gastronomisë dhe hotelerisë. Muj me thonë që deri tani nuk kam pas asnjë ftesë, edhe kjo tregon shumë se nuk ka aktivitete në komunën tonë. Me shumë gjasa buxheti i komunës ka më diskutuar tash se si me i nxjerr prej krizës organizatat e kulturës në qytet, sepse nuk kam pasur as aktivitet. Kam pasur kërkesa apo vështirësi të mëdha t'i paguajnë stafin e tyre, kështu që tash do të më bëni një riformatizim total i subvencioneve apo buxhetit që i jepet si ndihmës organizatave. Burası Lombardi Foundation. Ocak-Şubat gibi bu yılın başında zaten planera etmişti de aşağı yukarı hepten ne yapacağız? Bir film programı, müzik programı ve araştırmalar. Bir anda tabii pandemi geldi, kimse beklemeydi. Devam ettik internet üzerinden konuşmalarımıza ekip olarak. Bilmedik olacak mı yok mu? Bir ay sonra fark ettik ki açılmayacak bu şeyler. Ya normale dönülmeyecek mi? Festivali online do të thonë është pjesa, ta quaj kështu, pjesa e një programi të ndryshe të Dokufestit këtë vit e që pak a shumë është arsyeja ose shkaku i pandemisë. E natyrisht pandemia na ka mësuar disa sende, shtyme mendu edhe në mënyra tjera, për shkak që pandemia ka ndryshuar mjaft sende edhe me sa po e shoh unë do të ndryshojë edhe më shumë. Aslında bir taraftan da herkes gibi için böyle bir şey yok imiştir da evvel bunu prosesir etmeye çalışırım, anlamaya çalışırım nedir bu. Onun için pek tatilci bir geçmedi ya da çok boş vakit gibi ama aynı vakitte çektim bir şeyler. Buldum canımı kapının deliğinden koridoru çekerken balkonumdan, evimden dedim ya evimdeydim residency'den. Şimdiye kadar sürekli freelance çalıştım. Pandemiya dünyayı durdurdu. Benim de freelance'ımı durdurdu tabii ki. Bu da yani iş yok. O geniş bir çerçevede idi yaptığım işler. Hem ise yok hiçbir şey şimdi. Ocak hem Şubat aylarında yapaydık bir kino club bunda. Hem İslaci'deydi hem onda planera ettik nasıl yapma daha uzun bir program. Hem Şubat ayında pandeminin girmesiyle beraber mecbur olduk. Durma biçe bakma ne yazı yaparken bir biçe o program attık geldi bize çok eski. İçi emin değildik yapacağız mı, yapabileceğiz mi? Hem düşündükçe yapamayız.
hem de işte online platforma. Bir ay sonra pandemi başladı azlanma Kosova'da hem Planera Idol diğer bir şey açılacak tekrar. Biz de tekrar Planera etmeye başladık film programını. Ama bu çelede pandemiye vurgulayan, pandemide hayatın nasıl olabileceğini sorgulayan bir film programı. Spectral Tales adından 3 alt kategorisi var. Bu film programının bir tanesi Walls, duvarlar, yani kapalılık, sıkışma ile ilgili filmler. İkinci Ghosts, yani hayaletler. Ne kadar kapanırsan kapan, gene içeriden vardır bir şey ne bozar bu bütünlüğü. Hem üçüncüsü de holes, yani delikler veya çatlaklar. Nasıl bu kapalılığı kırabiliriz ya da bozabiliriz, onunla ilgili filmler. Pandemi döneminde bütün çalışmalar, restoranlar, bütün her yer kapandı. Genelde ben barda çalışıyorum işte. Barlar kapandı. Daha fazla vaktim kaldı evde tek başıma. Eskiden çalıştığım müzisyenlerle bazı çalışmalar yaptık boş zamanımızda. Onun dışında iş büyüdü. Yabancı arkadaşlarla da müzik yaptık. Priştine'den dahil olanlar oldu, Türkiye'den dahil olanlar oldu, Avrupa'dan arkadaşlar dahil oldu. Benim için çok efektif bir dönem geçti. Onun dışında güzel bir arkadaşlık oldu yani. Güzel bir kreativite oldu. Benim için çok pozitifti pandemiden. Herkes evinden çalıyordu tabii ki de. Bir de başka bir yol bulduk. Demek ki uzaktan da iş yapılabiliyormuş. Onu öğrendik. Herkesin kendi ne kadar vakti varsa işte çalışıyor evinde, bana gönderiyor. Onun dışında ben prodüksiyon ne varsa yapıyorum yani. Video, audio olayını hallediyorum yani. Po gjendja e kësaj pandemi sigurisht ka ndikuar te krejt na, ka ndikuar në mënyrë të njëjtë te krejt muzicientë, te krejt artistët. Do thonë nuk është që veç na jemi prek në xhep, si thonë popullor, që po neve muzika na vjen edhe në mënyrë që të shqetësojmë shpirtin, në mënyrë kur performojmë është një farë lloj ushqimi shpirtëror për neve. Për kohën që nuk kemi performuar, kam qenë më shumë i angazhuar, kam bashkëpunuar me artista tjerë, edhe artista të ri mu kanë ofru, kanë bashkëpunuar me mua. Në do një farë mënyre jam marrë ma tepër me një farë lloj produksioni, mënyrë virtuale kemi performu, përveç gjendjes financiare, nga aspekti i kreativitetit nuk ka ndiku fort shumë. Angazhimi jon maksimal u kon që të hapen ahengjet, sepse duke ditur që nëse bëhet një darsëm, rreth 40 biznese përfitojnë nga ajo neja, dhe kjo me të vërtet është një pengesë shumë e madhe për sallat e darsmave, edhe pse, siç thash më herët, domethënë janë mbi 30 sektor që dëmtohen direkt për një mos realizim të darsmës. Mungesa e aktiviteteve kulturore, mungesa e koncerteve, mungesa e darsmave, ka ndiku shumë në komunitetin artistik, por kjo periudhë, sikurse për gjitha fushë veprime, ka pasur një mësim, apo duhet me nxjerrë një mësim sipas meje edhe për komunitetin artistik. Nëse më pyetet pse, atëherë do të kisha thënë që ky komunitet kryesisht është kritikuar me vite, që është një komunitet i cili ka të ardhura, me gjithë respektin që punën e bëjnë, po me kontribute nuk qëndrojnë mirë shkaku që nuk i regjistrojnë këto, domethënë, aktivitete dhe nuk paguajnë tatim ndaj shtetit. Kjo periudhë thash ka qenë një periudhë në cilën ky komunitet ka hap dorë dhe ka prit ndonjë përgjigje apo ndonjë zgjidhje nga shteti. Kjo periudhë duhet me mësu edhe artistët, komunitetin artistik, edhe ata, domethënë, të cilët performojnë për darsma, që tatimet apo kontributet cilat duhet të hipen tek shteti qenë kanë me rëndësi.
Ndoshta ky komunitet po të kishte një përqindje të madhe që besoj me aktivitet sa kanë, të kishin pas edhe me kontribute, ndoshta ky zë do të ishte edhe më i fuqishëm edhe ndoshta edhe aktorë shtetëror do ta kishin në llogari. Pak është edhe një neglizhencë që ju me vite e keni neglizhu pjesën e tatimit kontributit tek shteteve, edhe tash edhe shteti po i vasi, edhe pse prapë besoj që nuk është e drejtë, po kjo duhet jetë një mësim kjo periudhë që edhe tatimet edhe kontributet duhet i jepen shtetit që erdo kurdo që kemi nevojë për ata, të na ndihmojnë edhe ata neve. Si biznes në shta sokon dhe sa një maj mirë që mundet me të ndohë pandemia, po kështu të ja kena zbulu do anë tjera dhe atë në ka do një farkoj e tjirë këna vojë sa në të ndryshme. Nuk për dia në ka ndiku njeve ma pak ose tjerëve, po besoj që krejt njajt e mi konë që ta në shta. Që lloj biznesi familjar këtë rast që na e kam pas një farloj krizet njët kisha mujt me thona. Për shambull hotelet, hotellerit tjera, nuk po që kanë performu në shta ma mirë se na në qëtë krizë. Fatkeqësisht krejt jemi konë në të njëjtën, me të njëjtat probleme. Në fakt, edhe ma kesh është për ostetët se zakonisht ki shumë njerëz në një dhomë edhe është një farë ideje tjetër e mikpritjes, kisha thonë. Është pashmangshme ndonjë hapësirës me njerëz tjerë. Absolutisht, është pashmangshme social distancing, distancimi social, po lidhët pak me këtë ndjenjën e familjarizimit dhe ndjenjën e familjes që kena pas me Majke dhe Rozit, që të këtyre 3 mujve. Majke dhe Rozit by the way, kanë qenë shumë të mirë. Kanë met këtu për më shumë se 3 muaj edhe kemi kalu kohë shumë të mira. Ka u bë pak si familjar. U bë pak si familjar, ashtu ka qenë pak shumë spontane, edhe pandemia dhe vetë mitësia me ta dhe veç përfundum të qenë antarë familjes, gjithë. Ato në fakt na kanë propozuar këtë funding thing, për me na ndihmu me vazhdu si hostel. Dhe shumica e njerëzve që kena pas mysafir me herët e kanë pas ide shumë interesante me na ndihmu. Edhe na e kena mendu pse jo, atë nëse në mundin me na ndihmu me vazhduna me ekzistu si biznes, të njëjtën kohë këta kishin mujt me ardhmë në Prizren, atë kejtë një farë ideje që prapë kishë rrit turizmi në Prizren me një të ardhme pa virus. Ta shohem kur do që të ndodha herët apo... Po unë prapë jam aty në optimist që ka me konë gjithçka mirë dhe që vëdi atë ta mujna virusin mes, me maska me sana. Qka të që të tojnë doktorat, për bojna, për kryim këtë punë, për dolim, atë pjanisim sezonës tjetër, se balmo. Ne jemi në një realitet të ri, cilën ende jemi duke kuptu, hulumtu edhe një moment në cilin besoj që nuk ka se si të kthehemi në një realitet vjetër, edhe që ne duhet të mësohemi në këtë realitet të ri, të adaptohemi në një formë. Nisa në kretë mire ka kjo që barëm pak natyrës, ja kemi nimu qatë kohë kur jam i konë mshel, kemi nimu shumë natyrën, qatë që edhe në asfalt janë nisi të na dalë lullet e barit, kështu që so dhe keq. Ndoshta edhe na ka mësuar që të jemi pak ma human, sepse e gjitha mund të shkatërrohet shumë shpejt me një virus apo një armik i cili është gati pa dukshëm, po që mund të shkaktoj shumë dame dhe po shkakton shumë dame edhe që duhet të jemi të përgatitur të dalim ballë edhe nëse paraqitet përsëri apo në forma tjetër të jemi më të përgatitur dhe mos të lem anash. Dhe që këto janë disa sendet që na ka mësuar pandemia, edhe që ajo pa përgatitje na ka thënë edhe na ka mbru në këtë situatë ku edhe numri viktimave dhe numri infektuar është maramens jashtëzakonshëm, frikshëm.